Pra në pjesën e parë i gjetëm rrymët i një prim, i dy prim, i tre prim. Tash dhe të bojmë alternativën, dhe të qkyqmi generatorin E1, dhe të aktivizojmë generatorin E2. Dhe qarku dhe të merë këtë formë. Pra këtu do tjetë lidhja e shkort, ku E1 do tjetë 0 volt, impedansa Z1, impedansa Z3, kurse, pra kjo Z1 këtu më starojmë, kurse këtu do të kemi impedansën Z2, Z2 komplekse dhe generatorin alternativ E2 që tash është në funksion. Kuptohet, këtu tash nuk do të kemi rrymët e njëjta, po do të kemi rrymët i një sekund, i dy, i tre në vërtet sekund, dhe këtu do të kemi rrymën i 2 sekund, të cila dumim i gjithë dalin nga dalin. Me njerë po shofim se Z1 dhe Z3 janë në paralel, Z1, 3 është paralel, Z1 është paralel me Z3, kjo është e barabart me, po shkojmë direkt në formulë, Z1 për Z3, thuja për Z1 plus Z3, kjo është e barabart me, Z1 që ne kemi 1 plus J1, që shumë zonë Z3 që është 2 plus 2J, thuja për Z1 që është 1 plus J1, plus 2 plus 2J. Dhe kjo është e barabart me, shumëzojmë 2 herë 1, 2, plus 2 herë 2 jatë, 2 jatë, plus 2 herë jatë, 2 jatë, 2 jatë herë 1 jatë, jatë në 4 orë herë 2, bojnë minus 2, 1 herë 2, 3, plus 3 jatë, pra Z, që të përshënoj, Z një treshi është i barabart me 3 jatë, 3 plus 3 jatë, 200 me 200 jeshtot, në mbetët 4 jatë. Tani mund të afshi këtë pjesë dhe të të përnoj vetëm se në këtë anë të tabelës, se përna vjen ma mirë për, edhe për kamerë edhe për neve, Z1,3 është e barabart me 4 jatë, 3 plus 3 jatë. Do mos do shmërisht dumi me shumëzuem rusën e numërusën me numërin e konjuguar kompleks. 3 minus 3 jatë, 3 minus 3 jatë, dhe kjo është e barabart me 3 në 4 orë plus 3 në 4 orë. 3 herë 4, 12 jatë, minus jatë herë jatë, jatë në 4 orë, jatë në 4 orë është minus 1, minusin e vonë plus 3 herë 4, 12. Kjo është e barabart me 12 plus 12 jatë, 3 në 4 orë është 9, 9 plus 9, 18, kjo është e barabart me, këtu mund të shkrujmë 12 plus 12 jot, thuja për 18, dhe Z1 treshin e kemi të barabart me, edhe këtu mund të nxjerrim një 6, që nëse zgavoj para klapës, 6, mrenda mbetet 2 plus
2 jat, 8 maqin mund me shkuj 6 herë 3, 3 shime 6 në tjeshtot, mbetet, 1 dyshe në zërën fara klapës, 2 të të retat, 1 plus jat 1 në njësin om. Pra dhe njerë të përshenoj zë 1 treshen, këta lirojmë tabelen, 2 të tretat, 1 plus jat 1 në njësin om. Dhe këtë pjesë të apshimi, për arsye se për në vjenë ma mirë të shkruajmë në këtë pjesë të tabeles. E tash, qarku du të merë këtë formë. Zë 2, 3, Zë 2, forca elektromotorike E 2, dhe këtu do të rrjedhë rryma I 2 sekund, të cilën e gjejmë shumë letë me ligjin e 2 të Kirkofit, E2 minus Z2 herë I2 sekund, rrujma shkon të poshtë, minus Z3 herë I2 sekund, krejtë është barabart me 0, sepse prodhimi I impedancës dhe rrujmës në jep tension, pra mos të habitmi. Dhe nga këto, nëse nxjerrmi një I2 para klapës, mbrenda mbetet Z2 plus Z3 komplekse, krejtë e barabart me E2. Dhe I2 primi, sekund, falni, është i barabart me E2 cëfër Z2 plus Z3. Që në vazhdim, poja vendosmi vlerat, E2 që ishte 8 plus J6, Z2 që ishte 1 plus J1, plus Z3 që ishte 2 plus J2, dhe I 2 primi është i barabart me, bëjmë ledhjen, 8 plus J6, 1 dhe 2, 3, plus J1 dhe J2, J3, ose 3 J, këto nuk mundemi me nxjerrë kur gjë para klapës, mbetet vetëm se 1/3, 1/3, vërtet nuk kemi nevojë një herë, po tash do të e zgjidhim qarkun duke u larguar nga vlera me 3 minus 3 J, 3 minus 3 J. Me shumë zoom edhe me pjestu me numrin e konjuguar kompleks. Po e fshjellësh këtë pjesë këtu. Pra I2 sekund është i barabart me 3 në 4 orë plus 3 në 4 orë. Kemi me shumë zue 3 herë 8, 24, plus 3 herë 6, 18, po me J, minus 3 J herë 8, minus 24 J, dhe këtu e kemi J herë J, J në 4 orë, minus 1, edhe minusi e bom plus 3 herë 6, 18. I dyshi, që e gjetëm sfundin një rrymë
sekundare 3 në 4 orë është 9, plus 9, 24, edhe 18 bojnë 42, minus 42, minus 18, jatë, minus 24, jatë, bojnë minus 6, jatë. Kjo është e barabartë me 42 minus 6 jot, ty e për 99.18. Ta që këtë pjesë po e fshim. I 2 sekund është të barabart me 42, ty e për 18, minus 6, ty e për 18, herë e jatë. Të vetëmen gjatë që po muj me pa është që me sjeshtu me 2, po provoj me 2. I 2 sekund është të barabart me 42 që kur pjestohet me 2 jepë 21, 18 që kur pjestohet me 2 jepë 9, mrenda mbetet 42 me 2, 21, 9, minus këtu me 6, mund me thjeshtue, 1 thuje për 3, jatë. Pra, po mushme edhe pak me thjeshtue. Do me thonë, mundi me nëzirë 1/3 për jashtë. Mrenda mbetet 21/3 minus jatë. Në njësin amper, i dyshi, sekund është i barabart me 1/3, 21 të e për 3 që se vërejta 7, minus jot në isin amper. Pra e gjetëm lirën e rrimës i 2, përshenojmë këtu i 2. Sekund është i barabart me 1/3, në glapa 7, minus jot në isin amper. Tash në kam vetë me gjithën edhe i. Dyshen dhe i treshen, të cilën do të gjejmë shumë letë. Tu e kemi një qarkë, ose një kontur 2, e 2 minus Z2 herë I2 sekund minus Z3 herë I3 sekund është të barabartë me 0. Prej këtuj del se I3 sekund është të barabartë me Z3 thuja për Z3 del në nën tjetër betet E2 minus Z2 herë I2 sekund. Këtë në vlera komplekse dhe I3 sekund është i barabartë. Bëjmë zavendësimin e vlerave. E2 është 8 plus 6 jatë minus Z2 është 2 plus 2 jatë. Shka shumë zonë, I2 primin e kishim 1/3 herë 7 minus 1 ose jatë 1. Thuja për Z3 kemi 2 plus 2 jatë. I3 është i barabart me I3 është të barabart me 8 plus 6 jot minus
Një treta në zirën para klapës. Këtu kemi shumëzue 7 minus jot 1 me 2 herë 2 plus jot. 7 herë 2, 14. Plus 7 herë 2, 14 jot. Minus jot 2. Minus me plus jep, minus jot në 4 orë. E këthen shenjën plus 2. 3 për 2 plus 2 jot. Kjo është të barabart me i 3-shin. 8 plus 6 jot. Minus 14 tretat plus minus 14 tretat jot plus 2 tretat jot minus 2 tretat thuje për 2 plus 2 jot. Pra ka nevoj pak të thjeshtohet, të regulohet kjo rrim, po shkaku që njeve për në mungon këtu e kemi 4 mleta, po kjo uja nuk është përgjo, pra i 3-shi do të gjejmi masi të bëjmë karikimin e o pombuscia nella batteria.